Këto janë dy furat e mëdha të Jugohromit, të cilat u shuan vjet për shkak të ndotjes ambientit. Më zëshmja për vendosjen e filtrave ekologjik ishte organizata qytetare për mbrojtjen e ambientit jetësor Eko Guerilla. Por ata sot njoftuan se disa persona i kanë shantazhuar duke ju ofruar para në mënyrë që ata të heshtin dhe të mos reagojnë për rihapjen e Jugohromit. Kryetari kësaj organizate Arianit Xhaferi tha se për këtë është njoftuar edhe policia dhe rastin do ta denoncojnë edhe në ambasadat e huaja. Ata kanë kërkuar sërish takim edhe me kryeministrin Zoran Zaev. Duam t'i rikujtojmë opinionit që ne kemi pasur sfida edhe më të mëdha dhe nuk kemi lëshuar pe as me qeverinë e kaluar. E lëre më tani. Kauza e Eko-Gerillës kur nuk është varur nga vetëm disa individ, por nga vullneti dhe përgrahja masovike e qytetarëve. Prandaj lojrat e pista me tendenca mafioze, jo që nuk do na ndalin, por na motivojnë mos mbrapsemi nga misioni ynë. Reagimi qytetar do të jetë shumë i ashpër ndaj çdo shantazhi, qoftë nga Jugohromi apo edhe nga qarqe brenda qeveris. Në pyetjet e deputetëve në kuvent, sot zëvendës kryeministri për çështje ekonomike Koço Anxhushev tha se deri në fund të këtij viti do të lëshohet në funksion të plot Jugohromi. Privati ka investuar rreth 900 mijë euro për vendosjen e filtrave, kurse shteti do të ndihmoj financiarisht pronarin, ku si pas ti ky kombinat gjikant dikon drejt për drejt me 0.7% në rritjen e brutoproduktit vendor. Mora da si zgradi filterot, Prito as noçi sopstvenikot na fabrikat. Patjetër duhet të vendoset filtri. Gjatë këtij procesi pronari i fabrikës është ballafaquar me vështirësi financiare, andaj puna është gatalsuar. Por ai nuk i u bind kërkesës që fabrika të lëshohet në funksion pa arritjen e standardeve ekologjike. Unë kam zhvilluar shumë bledhje për këtë çështje. Bledhja e fundit ishte para një muaji ku u morëm vesh me pronarin që ai të investojë edhe 1 milion euro shtesë përveç mjeteve që tani më ka shpenzuar për vendosjen e filtrave. Si pas autoriteteve, furat 7 dhe 8 kanë prodhuar rreth 3.000 ton ferroligura në muaj, që në tre kanë arritur vlerën e 4.5 milion dollareve amerikan. Duke ju referuar bursës ndërkombëtare, vlera e ferroligurave aktualisht është 1.500 dollar për ton. Nga matjet zyrtare të Ministrisë Ambientit rezultoi se kjo fabrikë ka shkaktuar 60% të ndotjes në Tetovë dhe në rajonin e Pologut. Me këtë dëm të shkaktuar, Eko Guerilla kërkon që pronarët para se të investojnë në filtra, duhet të paguajnë dëm shpërblimin milionësh dhe të kenë përgjegjësi ligjore për rrezikimin e jetës dhe shëndetin e qytetarëve. Edhe organizata botërore e shëndetësisë në vitin 2013 Tetovën e radhiti si qytetin më të ndotur në Europë.